și în 10 Matrix, a kjo është video re në TRP Matrix. Sot kena me bo një video që shpresoj që kom ju pëlqy shumë për juve, që ju kam pëlqy video si këto shumë për juve. Pra kena me bo lojët e youtuberave. Pra shumë për juve keni kërku për me bo një këse video, kure kena bo video në lojët e nxënësve ka morë shumë views, o shumë lojka, lojët e mësuzë ka morë shumë lojka, edhe kena lypë të lojët e prendër dhe mi morë 1000 lojka, e kena morë për mi 1000 lojka, shu që faljem derit shumë. Nëse do një me vazhdo me kësi video, mos arroni me bo like, pëboj në halo ma zërë. Nëse kjo video i merë 1500 lojka, ose ma shumë, kena me vazhdo me kësi video, bro me lojët e sendve, ej, edhe gjyqesht u thonë, edhe sot kena me bo lojt e youtuberav. Pra i kena dikun 4 ose 5 lojt e youtuberav. Nuk bise që kom më konë shumë qere shëroke, amë shpesoj që kom më konë. Edhe je, komentoni poshtë cili youtuber shqiptari pëlqen mas shumë të. O Matrixa, vazhdojmë videon. Ej! Ok Matrixa, pra lojt par i youtuberav që egzistojnë bot është vlogger. Pra që bom veç vloga, që bom shumë vloga. Edhe ajde vazhdojnë amë këtë loj. Pas pak, jo pas pak komi njerë shash, ej. Për shëndetje krejt mirë se veni në vlogun e ri. Sot kena me u shku në për Brezovic. Kena mu shëtit, kena mu kënë, që fajnë dhe që këni që këtë video. O, që këni në këtë video, kena me bo vlog, kom mu kënë një vlog, shumë i mi. Kom një të rëgu gjithë qka, qka të ndodhë sot në jetën tem. O njerë, mos arroni me bo subscribe, like, comment, kejtë. O, vazhdojna me këtë vlog. Ej! Pra që është thash, mi se veni e njerë këtë vlog, qëta që jena me Zovic, jena në dhomën. Në dhomë këto, edhe, që është bëgjën pak përbushoj, ta një dollëm edhe hecëm, u bëm fakt natë, që përgjën që atje, kështu që sun kena me dollë sët, ama Petri këthejme me bunë. Ej! Okej, pra Matrixa, që po që e ke lojt par youtubera, lojt dytë youtubera është një lojt që, ose në thonë një youtuber, që shumë për juve e këshërëni edhe është pra gamerat, pra ata youtuberat që bojnë video gaming ma shumë, ose veç gaming, pra që luajnë PlayStation, kompjuter, Xbox, ose telefon, pra gamera. Hajde vazhdojna me videon, me lojt e gamerat. Ej! A pa më një dhe, a po lujnë pak, hajde lujnë a fif. Hëtë më një shpejt, nëjse, o ka më të prish, shërë më njërë. Puff, a dhe qka, a si youtuber për bëjnë një video shpejt, okej? Pjeni si më njërë, hajde, okej, jo, dhe. Për shëndet e krejt, mirë se veni në videon e dytë gaming në këtë kanal. Faljëm dhejre që i kina marrë shumë lojka, erë në kalume. Shpesë që i kina marrë edhe në këtë video. Sot dhja të lufif në PlayStation, jo po në Xbox. I shola ju pëlqen video, vazhdoj me fif krejt. Puff, far, gole, for. Ose ati qka... Okej, pra njerë, pëndrujnë a pak pëllujnë a Fortnite, pra dhe një video tjetër, faljem dirit që e këqërët pëllujnë a Fortnite a shpak. Njësja Fortnite. Bel, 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 maro, maro, maro. Far, kill i fu, shumë jem. A e po qatë kjellë, hej, jëmë në ekstremi fu, krejt bo në video në like, shumë falim tiri që e këqërë, e pis, e puf. Riksa, qyshe pot, këke loje i dytë i youtuberat që egzistojnë pro gamerat, që lujnë loja në video, pro që bojnë video të lujnë lojnë. Edhe loj i tretë është youtuberat që bojnë challenge, pro video me challenge, challenge që shkrujnë për shumë, o benje challenge, dhe challenge atjerë që për shumë një për tyre që është shumë i famë shumë në për shqiptarë që hipët me plesë,
ata bojnë shumë challenge. Që që hajde vazhdojna me youtuberat që bojnë challenge. Ej! Për shëndetje këtë, mirë se vedni, sot është një challenge i ri, kena me bo, ku, so po mo, jo ne menet, me një kamë, pra, hajde mi njerë, nuk u po më ku, mos arroni me bo like videon, o vazhdojna mi anisë, mi një herë. Ishala ju pëlqenë kë challenge, kena vazhdo me challenge atjerë ma vonë, po që shto pja vellojna. Ndokët nuk jam të mujtë ma mene. Dëna mujtë, se do më dhënë ka ma. Okej. Okay. Nuk mujtë e bu ma shumë këtë challenge, më faj. Hajde tash këna më mënu, së po mujna mene e të me ka mën tjetër. Minjerë po fillojna. Challenge, ej. Ose jo, adin qka, po vazhdojna, kush flenë mas shumë ti i fiton 100 euro. Kush flenë mas shumë ti i fiton 100 euro, i shola ju përshem video. Okej, okay, Matrixa, pra, vazhdoj me lojnë e katërt, a më para se me vazhdoj nëse nuk e djeni, qëta shumë Brezovic, edhe nëse nuk o të uni shumë mirë, është si një ljumë i vogël që atë ja o tregoj pas pak, o qërë kushtje që më Brezovic se ka ro pak borë, pra, është pak me borë, edhe loj katërt i youtuberav, është youtuberat që bojnë prenka, pra, ata youtuberat që bojnë veç prenka ose shumë prenka, edhe na kena me bu një video, a më kom prenku pak ma qesharat, o kishe që prenku ka njerë falc, ka njerë nuk është falc, kështu që për ma shumë, vazhdojna me njerë. Matrixa, për shëndetje grejt, me se vini në prank Matrix, pra sot kena me bu një prank tjetër, kena me bu vlotem të vogël qatë prank, edhe pra të shpesheni është pak borë për ma smije, edhe aj kur del jashtë, na kena me gjumë borë, ko mu konë shumë që sharake, shpresoj që ju pëlqenë, vazhdoj me i. Okej, okay, pra, vazhdojmë me këtë video, unë po shkri po më shifë në qatje, o tani vazhdojmë, Matrixa, ishtë në ne që kamerën shpejt. Vazhdojmë. Po vazhdojmë. Inshallah ju pëlqen Matrixa. Ah, you got prank! Prank! Ai po qërë kamera atje! Prank! Ai po të krej qëfar pranku ja voda! Morre du të më to! Tash Matrixa që po qaj ke youtuberat që bojnë pranka prime, tash ti të regojnë në youtuberat që i rejnë prankat, pra që bojnë pranka të rej shumë, që nuk jam pranka prime. Hajde vazhdojmë, ej! Ok, janesëm, qërë e ta shkrojnë, kena me bu një video të rejshëm, kena mi rej viewsët, kena këtu e bu një prank, a më ka në prank u këtë rej. Ok? Ta shtë ti ki mu bu kishone të mu prank, a më në shko më ta gjutë do bu një kry. O shte rejshëm, vishë një morë do viewsët. Rëndit shto, edhe rënd telefon ju, pa ka poq, rëndit shto në telefon të emin. Rëndit në telefon të emin ti. E u këta kërku shka me ditë. Aksion! Mon është... Qëtë më të? Marku domë! Se më në... A e po të krejtë, ja buna një prejtë. Ke prank për i me ke, ej, shumë prank i për ti, u e gumë për ish ke, thanks e kësher video, like, subscribe, comment, ke, ej. Pro Matrixa, qik jo ke video,
episodit, pra llojit e youtuberev, i kena bon total dikon 56 loje. Shpresoj që ju ka pëlqy. Komentoni pus cili lloj ju i youtuberev juve ju pëlqen mas shumti. Me këta dy i kumbo prinkat. O, Matrixa, deri në video në eri. Peace! Që kjo ke prajkë për i mërë me që daj, se kanë ditë për që të zetë. Matrixa, thanks, check, share, dhe njerë, like, subscribe, comment. O, peace!